Protestat në barë kombëtare për padrejtësitë raciale që disa besojnë se ushqyen prej thirrjes së ushtrisë nga presidenti Donald Trump për të shuar trazirat civile kanë nxitur thirrjet për Joe Bidenin për të zgjedhur një grua afrikano-amerikane si kandidate për nën presidente. Ai duhet të ofrojë diçka votuesve afrikano-amerikan, dhe nuk mund të thotë thjesht se Donald Trump është një person i tmerrshëm. Duhet të jetë diçka më thelbësore se kaq. I nominuari për presidentin demokrat është zotuar të zgjedhë për nën presidente një grua me kualifikime të larta. Nevoja në rritje për të trajtuar tensionet racore dhe për të aktivizuar mbështetësit afrikano-amerikan ka përqendruar vëmendjen te senatorja e Kalifornisë Kamala Harris. Një vajzë emigrantësh indian dhe jamaikan që humbi përballë Bidenit në zgjedhjet paraprake, zonja Harris është një pretendente kryesore. Ndërkohë, perspektivat për senatoren e Minnesotës Amy Klobuchar, një tjetër rivale për nominimin presidencial, duket se janë zbehur prej kritikave se kur ishte prokurore në Minnesota, ajo nuk ndoqi me forcë rastet e dhunës së tepruar nga policia. Kryebashkiakja e Atlantës në shtetin Georgia, Keisha Lance Bottoms, e cila u konsiderua fillimisht me shanse jo të mira, ka fituar tashmë përparësi në nivel kombëtar pasi ajo mbajti një fjalim të zjartë për trazirat në qytetin e saj dhe largoi oficerët e policisë që u akuzuan për përdorim të tepërt të forcës gjatë një proteste. Ne e kuptojmë që oficerët tanë po punojnë me orë të zgjatura në një stres të jashtëzakonshëm, por gjithashtu e kuptojmë se përdorimi i forcës së tepërt nuk është kurrë i pranueshëm. Po përmendet më shumë edhe ligjvënësja e shtetit Florida, Val Demings, e cila ishte ndërdrejtuesit e procedurave të hetimit të presidentit Trump. Ajo gjithashtu është kritikuar për rolin e saj në të kaluarën si shefe policie në Orlando. Ish ligjvënësja e shtetit Georgia, Stacey Abrams, e cila humbi në një garë të ngushtë për guvernatore në një shtet të fortë republikan, si dhe ish këshilltarja e sigurisë kombëtare Susan Rice, janë gjithashtu një mundësi. Disa e kritikojnë zonjën Abrams për mungesën e përvojës së saj në një post të zgjedhur në nivel kombëtar, si guvernatore ose senatore. Do të doja ta kundërshtoja këtë sepse kur përcaktojmë kualifikimet në një mënyrë të caktuar, ajo ka tendencën të rrisë pa barazit që shohim. Dërsa disa demokrate nga popullësia e bardhë, si senatorja e shtetit Massachusetts Elizabeth Warren dhe guvernatorja e Michiganit Gretchen Whitmer, mund të kenë më shumë eksperiencë, thonë analistët, ringjallja e lëvizjes Black Lives Matter mund të shndërrojë zgjedhjen e një kandidate afrikano-amerikane në një detyrim politik dhe moral.